lavdrim? Mendoj pak ndryshe nga Denisi. Dhe çfarë zhvillime shpriten në shtator, në vjeshtë? Sepse në Shqipëri nga shtatori do jet një ambasador i ri që Berishën e një shumë mirë nga 92-shi, pra është një njohës shumë i mirë i ti dhe po ashtu ka qenë në departamentin e shtetit, pra dhe në pozicionet larta. Shefja e Juri Kim është Viktoria Nul, një njohësje tjetër shumë i mirë e Shqipërisë, e rajonit, e Kosovës, e Ukrainës. E Ukrainës, po, e vërtet. Pra janë në departamentin e shtetit disa figura në postet kyçe që njohin mirë shqiptarët, kombin shqiptar në raport me kombin ose me popujt slav dhe me popujt e tjerë, dhe kjo është një garanci shumë e mirë për Shqipërinë, sepse na e njohim brumin dhe dinë se çfarë mund të bëjmë me makro, brumin tonë. Ti po flet për makro tani, pra në kontekstin makro, po. Okay. Ndërsa në Tiranë do jetë puna ambasadorit të ri, do jenë dosjet që janë në SPAK, do jetë një proces politik që do hapet deri në 2025-ën, pra do jetë komplet që një loj që do zhvillohet nga ambasadori i ri dhe jo nga Juri Kim. Okay. Se Juri Kim do ketë shumë dosje në tryezën e saj, siç ka bërë në Tiranë me dosje, me mikrodosje, në deskun e Europës do ketë shumë dosje. Dosje pra, më të mëdha, do ketë vetëm këto tonat. Dosje për shumë kryqëtetet e tjera. Dhe nuk do të ketë mirakun të përditshëm çfarë ndodh në Shqipëri, çfarë ndodh në Kosovë. Sigurisht, nëse ndodh një incident apo një konflikt, ajo do ndërhyjë me barin apo me metoda tjera, sepse duhet të pranojmë dhe diçka. Ajo ka qenë ambasadore vetëm në Shqipëri, në gjithë karrierën e saj. Ajo është 51 vjeçë, ajo s'ka qenë ambasadore askund. As Turqi? Jo, ka qenë nivel ambasador. Ka qenë nivel ambasador, ka qenë nivel zyrtar. Ishte hapi parë që mbulonte edhe inteligjencën atje, nuk mbulonte vetëm zyrën diplomatike. Ti ishe numri 2 atje? Numri 3. As ka qenë numri 2. Ishte numri 3, edhe kishte një raport ndryshe, edhe Escobari, si nivel, është nën ambasadorin në raport administrativ në Departamentin e Shtetit. Departamentin e Shtetit. Është nën ambasadorin, po. Është pavarësisht se vjen si i dërguar, si nivel, ambasadori do e presi atë. Ata firmosin nga presidenti, kushdo që firmosin nga presidenti. Pra, Juri Kim s'ka qenë asnjë numri 2, në asnjë vend. S'ka qenë ambasadori në askund përveç Shqipërisë. Jo, numri 2 themë për ambasadën, ka qenë ndonjëherë. Numri 2 është